Arabia Saudite do të jetë në koqire një takimi ballë për ballë mes paleve që janë përfshirë në luftimet në Sudan. Takimi është planifikuar të realizohet pas disa dështimeve të armpushimeve. Në një deklaratë të përbashkët të lëshuar nga Shtetet e Bashkuara dhe Arabia Saudite, është mirëpritur faza paranegociuese në Xhida të ushtrisë sudaneze dhe grupit paraushtarak, forcat e mbështetjes së shpejtë RSF. Megjithatë, luftimet në shtetin afrikan ende vazhdojnë. Ushtria sudaneze ka thënë se në bisedime do të shqyrtohen çështjet humanitare, ndërsa grupi RSF nuk ka bërë ndonjë koment publik. Si pasojë luftimeve të ashpra që janë duke vazhduar prej 3 javësh, janë vrarë qindra persona dhe janë zhvendosur më shumë se 450.000 civil, kryesisht në vendet fqinje. Komandanti i ushtrisë së Sudanit, generali Abdel Fattah el-Burhan, presidenti de facto i vendit, është në luftë për pushtet me liderin e RSF-s, generalin Mohamed Hamdan Dagalo, i njohur edhe si Hemedi. Në deklaratën e qeverive të SBA-s dhe Arabisë Saudite, është bërë thirrje që të dyja palët të kenë në konsiderat interesat e kombit sudanez dhe të angazhohen në bisedime drejt një armpushimi. Intensiteti i luftimeve ka penguar edhe dërgimin e ndihmave në këtë shtet. Deri më tani generali Burhan dhe Hemedi, i cili ka udhëhequr një milici arabe në konfliktin e Darfur, kanë treguar pak gatishmëri për të arritur marrëveshje për paqe.